fost... Homazhet për viktimat e masakrave të shumta në Kosovë janë ndër të rralla raste jashtë parlamentit, kur pushteti e opozita takohen dhe nuk e tregojnë respektin e duhur ndër sjelltas. Kështu ndodhe edhe në përvjetorin e 24 të masakrës së studimes në Vushtre, ku më 2 maj 1999 u vran 116 civil nga forcat paramilitare serbe. Dy prej tre shefave të shtetit u pan këtu, sikur edhe disa figura të partisë krye opozitare, PDK. E para e vendit Vjosa Osmani nuk e përshëndeti deputetin e PDK-s Blerta Deliu, e cila nuk lëvizi vendit kur u afrua ajo. Deri diku të ndryshëm e pati edhe respektin ka shi grua së ish presidentit Hashim Thaçi Lumës dhe e djalit të tyre Endritit. Edhe ky zgjodhi një formë të ftohtë të respektit për Osmanin, kur kjo përfundoi fjalimin e saj. Lavdi. Ai kurse u duar trokitjet edhe kur krye parlamentari e kreju atë që pati për ta thënë në studime. Kjo Anise Konjuca nuk haroi të përshëndesë edhe shefin e opozitës. I dashur kryetari i Partisë Demokratike Zoti Krasniqi. Të dy liderët institucional në fjalimet e tyre njohën meritat të UÇK-s në luftë, ndërsa thanë se është Serbia ajo që duhet mbahet përgjegjëse për gjithë masakrat, përfshirë studimen. Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë. Madje Konjuca tha që nëse Serbia nuk ndëshkohet, ajo mund të vazhdoj prap me politika të njëjta. Kriminali që nuk penduhet për krimin e vetë, ajo është i gatshëm me përsërit krimin që e ka bërë.